sama kromozomet, kodi gjenetik. Shkenca që merret me studimin e ligjësive të trashëgueshmërisë dhe ndryshueshmërisë gjenetike quhet gjenetik. Që në kohët e hershme njerëzit kishin vërejtur se të ngjashmit lindin të ngjashëm dhe se kjo ishte një nga veçoritë e së gjallës. Gjatë kohës janë bërë përpjekje për studimin e trashëgueshmërisë dhe ndryshueshmërisë nga shkencëtarë të ndryshëm. Po cili është ndërtimi i bërthamës? Në bërtham dallojmë mbështjelljen bërthamore, kromatinën, bërthamzat dhe lëngun bërthamor. Kromatina është pjesa më e rëndësishme e bërthamës. Ajo është e formuar nga molekula ADN-s. Në varësi të spiralizimit, kromatina ndahet në dy pjesë. Kur ajo është më e shpërdorur, quhet eukromatin, dhe kur është e spiralizuar, quhet heterokromatin. Në qelizat eukariote, ADN-ja është e lidhur me molekula të tjera, me proteina histonike, jo histonike, fosfolipide dhe RNA. Tek qelizat prokariote, këto molekula që lidhen ADN-n mungojnë. Proteinat e histoneve janë H2A, H2B, H1, H3 dhe H4. Proteinat jo histonike janë 2 nukleoplazmina dhe N1 proteina. ADN-ja, ose ndryshe acidi dezoksiribonukleik, është një nga acidet nukleike. Në përbërje të tij ka 4 baza të azotuara, që janë adenin, guanin, citozin dhe timin. Ka një sheqer dezoksiriboz edhe një mbetje fosfati. ADN-ja përbëhet nga dy vargje nukleotidesh të lidhura me një sintezë dehidratuese, ku çdo nukleotid përbëhet nga një sheqer, një grup fosfat dhe një bazë azotuar. Secila nga fijet e ADN-s përmban të njëjtin informacion gjenetik. Adenina lidhet vetëm me timinën me dy lidhje hidrogjenore, kështu që sasia e tyre në një molekul të ADN-s është e barabartë. Kurse nukleotidi guanin e lidhet vetëm me citozinën me tre lidhje hidrogjenore dhe sasia e tyre është e barabartë në një molekul të ADN-s, pra janë komplementare të ndryshe. Cilat janë funksionet ADN-s? ADN-ja së pari mbart informacionin gjenetik që përcakton tipare tona dhe së dyti rregullon sintezën e proteinave, krijimin dhe shpërbërjen e proteinave apo të karbohidrateve. RNA-ja është acidi tjetër nukleik. RNA-ja sintetizohet nga molekula ADN-s në bërthamën qelizore dhe nga ana saj merr pjesë në sintezën e proteinave. Në përbërje të saj ka 4 baza të azotuara, por këtu racili e zëvendëson timinën e ADN-s. Gjithsesi, përveç saj, ajo ka në përbërje një sheqer, që quhet riboz, ka dhe një mbetje fosfati. RNA përbëhet nga një varg nukleotidesh të lidhura me një sintezë dehidratuese, ku çdo nukleotid përbëhet nga një sheqer, një grup fosfat dhe një bazë azotuar. Dallojmë disa lloje RNA-sh. Kemi RNA mesazhere, RNA transportit, RNA ribozomale dhe RNA informacione. Gjeni. Çfarë është gjeni? Gjeni është një ditje e caktuar nukleotidesh që gjendet në kromozom dhe që mbart një informacion të caktuar për një nga tiparet tona. Në këtë renditje të caktuar nukleotidesh ne dallojmë exonet, që janë renditje koduese, janë sekuenca të shkurtra, përsëritse, që kodojnë për RNA ribozomale dhe për RNA transportuese. Dhe një pjesë është grumbulluar rreth eritrocitëve të disa kromozomave. Kemi dhe intronet, që janë sekuenca të ndërmjetme që dallojnë nga pjesët e përkthyeshme të ADN-s pas janë renditje jo koduese. Kromozomet. Kromatina organizohet në struktura jo të qëndrueshme që quhen kromozoma. Kromozomet ngjyrosen dhe bëhen të dukshme gjatë ndarjes mitotike dhe mejotike. Kush janë pjesët përbërëse të një kromozomi? Atëherë kemi centromerin, janë kromatidet ose krahët e kromozomit, janë telomeret ose skajet e kromozomit dhe satelitët. Si klasifikojmë kromozomet? Së pari, duke u bazuar në vendosjen e centromerit në kromozom, kromozomet i ndajmë në metacentrik, submetacentrik, akrocentrik dhe telocentrik. Kurse duke u bazuar në llojin e qelizave ku ata gjenden, kromozomet i kemi dy llojesh, kromozome autosomike që gjenden në qeliza autosomike ose trupore, kemi dhe kromozomet seksuale që gjenden në kromozomet ose në vetë qelizat seksuale. Kodi gjenetik. Proteinat ka 20 aminoacide të ndryshme. Meqense veprimi parsor i gjenit është sinteza proteinike, mund të përfytyrohet që të gjitha llojet e gjenëve të ndryshme mund të kufizohen në 20 organizime të ndryshme brenda molekulës ADN-s, dhe kjo
përbën bazën e kodit gjenetik. Informacioni gjenetik është i mbartur në molekulën e ADN-s në formën e kodit të treshit, i cili është një sekuencë prej tre bazash që përcakton një aminoacid. Duke qenë që proteinat janë gjetur në proteina gjetur vetëm 20 aminoacid të ndryshme dhe duke qenë se molekula ADN-s është e përbërë nga 4 baza të ndryshme azotike, është e qartë që secila bazë nuk mund të specifikojë një aminoacid, pasi kështu do të kishim vetëm 4 aminoacide. Treshja e bazave nukleotide që kodon për një aminoacid quhet kodon. Këtu gjenden edhe kodonet që kodojnë konkretisht 20 llojet e aminoacideve. Aminoacidet janë alanin, arginin, aspargin, aspartat, cystein, glutamat, glutamin, glicin, histidin, izoleucin, leucin, lizin, metionin, fenilalanin, prolin, serin, treonin, triptofan, tirozin dhe valin.